Ne kthehemi në studio, pjesën e fundit për nga rëndësia do të flasim për teknologjinë. Është bashkuar me në studio zonja Anita Hyka, që është eksperte e sigurisë kibernetike. Shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit edhe për ftesën edhe për hapësirën që jepni kësaj teme. Me kënaqësi, unë po nis diskutimin nga ashtu quajtura super inteligjenca artificiale. Kemi parë nocionet e para të inteligjencës artificiale dhe pikpyetja e gjithëve është deri ku do të na çojë ky inovacion i shkencëtarëve, në këtë sens, cilat janë pritshmëritë tuaja për 10 ose 20 vite të ardhshme? Faleminderit për ftesën. Tema është sa interesante, po besoj që është shumë e rëndësishme edhe për shoqërinë shqiptare, pasi ky revolucion që ka sjell inteligjenca artificiale gjenerative, se kur flasim për inteligjencë artificiale, në historinë e saj, kjo daton që në periudhat e viteve 58, 1958. Por zhvillimi dhe dalja, si thuash, në pa e një formati të ri, pra një modelimi të ri, që i afrohet më shumë sjelljeve njerëzore, pra mendësisë, mënyrën se si funksionon, qoftë nga ana intelektuale, qoftë nga ana, tash i flasin dhe për ndjesit, pra për pjesën e koshiencës edhe pjesës si thush tamam humane, u demokratizua, po themi, në më thënë, që me daljen e ChatGPT-s, pra kur OpenAI, kompania, e hapi për publikun. Arsyeja pse ata e hapën është për të parë efektin, por edhe për ta testuar. Pra ne po flasim për produkte që hidhen, si thuash, në masën e shoqërisë për t'u testuar. Dhe kemi parë efektin që nga momenti që është hapur, pra nga një asistencë, po themi, mund ta themi inteligjencë artificiale, po një asistencë intelektuale, që i bëhet pjesës më të madhe të çdo lloj kategorie të shoqërisë tonë, është kthyer tani në ka evoluar brenda një periudhe shumë të shkurtur, ku tani ne flasim kompanitë e mëdha që kanë evoluar në këto produktet e mbi këtë bazë, pra të gjenerimit ose të inteligjencës artificiale gjeneruese, si Google apo Microsoft apo dhe kompanitë të tjera, tani flasim për tekst, do të thënë voice të transmetimit në tekst, pra përkthimit me një herë, të prodhimit të fotove, pra të fotove, të videove. Tani, për shembull, jo më larg se para disa kohësh të shkurtër, Google-i ka nxjerr produktin e tyre që është si puna e ChatGPT-s, është Gemini, por Gemini Voice, pra në komunikim interaktiv, pa pasur nevojë të kërkosh informacione. Në këtë aspekt, në situash në konceptin global, këto produkte i adresohen edhe një modelimi, të një meta modelimi që i themi ne, të shkallës shumë të lartë, që është një farë modelimi i jetës sonë, ose të formës, të informacionit që ne përdorim dhe e prodhojmë. Ok, jemi në fazët e para të kësaj teknologjie. Cilat mund t'jenë limitet apo s'ka limitet? Jemi jo në fazat e para, po jemi në fazat që ne i quajmë të eksplozimit. Pra fazat e para ishin kur ato u hapën. Tani jemi në fazën që ka marrë dimensione dhe që ka ngritur dhe alarmi dhe nga vetë drejtuesit kryesor të kompanive që kanë OpenAI. Qoftë si thuash edhe Bill Gates apo Musk apo dhe këto drejtuesit të kompanive Microsoft kanë ngritur alarmin sepse është momenti që mund të dalë jashtë kontrollit. Pse? Sepse këto janë tani produkte dhe produkte si thuash teknologjike që domethënë mbrapa kanë një algoritëm, kanë një makinë, po themi, që duke marrë të dhëna trajnojnë veten, pra në momentin sa më shumë përdorues ka, sa më shumë të dhëna ne i fusim, aq më shumë ato trajnojnë veten dhe mund të vi një moment, që nuk do jetë shumë e largët, që ata do me thonë te i kalojnë dhe misionin për cilin e misionin, po dhe, si thush, mënyrën e, do me thonë, dhe njeri unë vetë, do me thonë, dhe trurin e njeri unë. Pra ndaj dhe është ngritur, si thush, një far alarmi që deri ku duhet të shkojmë. Tjetra, drejtimi tjetër është që tani kanë filluar dhe produktet të më thonë të modeleve të mdaja po të specializuara. Dhe kjo është avantajji që ka, të më thonë, këtu tani kanë filluar
kompanitë mëdhaja ta fusin në përdorim, qoftë në përmirësimin e komunikimit me klientin, automatizimin e proceseve, do të thonë të shkurtimit të disa gjërave që përpara merrin kohë shumë të madhe. Ne kemi shembullin që edhe kryeministri jon në si thosh në trajtimin e dokumentacioneve të chapterave të BE-s në një periudhë më të shkurtër se sa që kanë përdorur, si thosh, shtetet e tjera kur vjen puna për përgatitjen për të futur në BE, po dhe gjithë kompanitë e tjera, institucionet, shkollat, mëse sistemet e edukimit, të gjithë këto po e shikojnë hapësirat dhe po dalin tani modele që quhen modele të specializuara. Pra, në vend që të përdorësh një model gjenerik shumë të madh siç janë këto që përdor ChatGPT-ja apo Gemini, fillojnë dalin këto pjesët e kanalizive, pra të specializuara. Sot për shembull që flasim, në institucione si MIT-a për shembull apo dhe sidomos në pjesën shkencore dhe mjekësore janë futur dhe kanë filluar ta përdorin në identifikimin e shumë tipeve të kancerit. Apo një nga këto, do të thënë që pash herën e fundit është prodhimi i një antibiotiku të ri, që deri më sot njerëzimi nuk ka arritur dot sepse pjesa më e madhe janë rezistuese dhe këta e kanë gjetur pikërisht për këto modelet. Ose po fillon faza tjetër, pra nuk kemi në atë fazën e vetëm thjesht që hajde se po bëjmë ca pyetje dhe të na përgjigje, por ty tani mund të shkruaj një libër të tërë në momentin që ne i japim disa dhëna. Mund të da nxjerri një skenar të tërë, po them filmi, ose mund të prodhoj film vetë në rast se do të përmirësohet, po them. Absolutisht, prodhoj një video dhe ndërkohë për shumë një nga kanalizime që më pëlqeu shumë që dhe po shikohet me vëmendje është si mund të përdoret në robot që t'jenë më human, se sot robotët ne i dim, se robotët kanë vite që janë ndërtuar, por sot, do më thëmë robot që të bëjnë interakcin me fmi që kanë, si me thënë, një mënyrë të sjelluri më të vështirë për të adaptuar me masën më të madhe të fëmijëve. Pra të krijojnë ca, si me thënë, pjesë emocionale, po kjo është gjë shumë e madhe në një hapë shumë të rëndësishëm, por ajsa ngren edhe atë se si thua alarmin, deri ku? Dhe çfarë duhet të bëjmë ne? Okej, ndërkohë, Shqipëria si ka qenë në raport me këtë formë të re të teknologjisë? Unë njof ekosistemin e inovacionit që është në Shqipëri dhe si pjesë, do me thënë, e këtyre grupeve që i shofë, do me thënë, që janë shumë aktivë. Dhe ashtu si që zhvillu interneti, ashtu si që janë zhvillu, do me thënë, ekosistemi start-upeve, kjo loj bote që ne jetojmë në teknologji nuk njef kufi. Pra nuk mund thua Shqipëria apo vëndet e tjera. Them që do dali dhe po futet, do me thënë, do futet, do heci me të njëtin hap, si ku do, me këto, si tush, kanalizimet të specializuara, duke përdorë teknologjine artificiale, inteligencë artificiale. Ajo që ne duhet të bëjmë ndërgjegjësinë, është tek përdorimi dhe tek ngritja e një infrastrukture dhe legjislacionit të përdorimit të etikës, të mbrojtjes, si thua, të dhënave. Dhe të informacionit. Dhe të informacionit dhe ajo që është, që ne duhet ta kuptojmë, se tani unë edhe një patë e mimë thanë po e përdorim. Do me thanë, të fëmijë sigurisht që do ta përdorin. Dhe do ta përdorim për qëllime të ndryshme. Çështja është që kur fillon dhe e përdor, në kompanitë e mëdha ka filluar të futen ato që quhen departamenti etikës, siç e kemi për sigurinë kibernetike dhe për këtë. Pra oficerët etikës, pra të ketë rregulla të caktuara. BE-ja ka filluar të marrë masat, pra domethënë po konsolidohet legjislacioni pikërisht për përdorimin e inteligjencës artificiale për ta ruajtur. Pse? Sepse këto lloj teknologjisë kanë edhe disavantajet e veta. Një nga to, për shumëll, është që rezultati nuk mund t'i besosh në 100%, se bazohet në një set informacionës që janë marë nga interneti, nga gjitha në qëfar kemi futur në gjatë gjithë këture viteve, por ndërko, ajo është një për logaritje në bazë të algoritmi, që shpesh mund të edhe është ai fenomeni që ne i quajmë alucinacion. Pra që të jetë një informacion që nuk është i vërtet. Pra, hapi parë, që unë janë themë, do me thënë dhe të rime, kur diskutojmë, është që çdo gjë që do të nxjerrësh nga
Një IA, për të ta përdorësh për ndihmë, duhet ta verifikosh dhe ta rilexosh dhe ta adaptosh. Dhe kjo duhet të jetë si thosh alerte për shkollat që të eliminohet, po them, pjesa e plagjaturës. Hapi dytë është të përdoret me zgjuarësi sepse është bajas. Do me thënë, ka plotë raste që është bajas. Në rast... Janshëm, thënë Shqip. Bo, ja, i nashëm, do me thënë, mund të privilegjoj një, po them, kategori dhe nuk privilegjon kategorin tjetër. Pra nuk është e drejt në varsi të algoritmit, po them varsi të datave që do dalin. Pra këto janë hapa që duhet në bërë kujdes dhe që duhet në bërë në kombinim me institucionet, me organismat, por edhe duhet filluar që ke shkolla. Dhe në rrasë të përdorimit duhet thënë që ky është një material i generuar për mes inteligencë artificiale, apo jo? Në qofë se, do me thënë, kjo është varet nga si do ta përdorosh. Në qofë se do ta përdorosh shablon, si që ke, po thëmë një foto apo një video, duhet ta shpjegosh që është prodhim i gjeneruar nga inteligencë artificiale. Por nga ana tjetër, rreziku është, dhe një nga rreziqet, do të thënë një nga alarmet që janë ngritur dhe nga kompanitë, më dhaja është pikërisht, që duke qënë se mund gjenerosh një video apo një foto dhe të personave të njohur, pra mund të kesh përdoret, pa marjen e lejes, për shumë. Pjesa tjetër që është, do të thënë, thelpsore dhe rëndësishme, është që ne mund të gjenerojmë një raport dhe adopton, do të thënë, mund të përdoret, pra nda e quaj të asistent intelektuale, sepse kënë si asistent dhe në qasë mund të nëzirë një raport, një përmbledhje raport, për shumë kënë një dokument, e fut dokumentin, por, ajo që është kryesorja është, në momentin që ne përdorim burimin publik, qoftë Gemini, qoftë Copilot, qoftë ChatGPT, apo ndonjë tjetër, duhet jemi koshien që në qovë se të dhëna që ne fusim janë personale, apo janë sensitive, ndaj kompanijës, institucionit edukativ, ka të dhëna personale, duhet marë masat që tjetë minimum informacion personal, ose që është i dëmshëm, sepse këto janë të dhëna që shkojnë në cloud, ose janë publike, pra dikush tjetër mund t'i marë dhe t'i përdori, mund t'i anëzjeri dikuj tjetër si... dhe një nga këshillat për shumë që ne japim për kompanitë të ndryshme është që bën një marveshje me një nga prodhusit ose furnizusit kërësor. Jo, që ti merë një model dhe e bën në një zonë, po them, të dhënave që janë brënda teritorit të kompanisë. Pra ti e ruan këtë formatin dhe përdor vetëm pjesën e produktit, pra përdor gjenerimin, por nuk të dhënën që i fut, nuk i shkon se tush serverave të OpenAI apo Google-it e këto, por mbetet në marveshje me kontratat e ndryshme, të më thënë adaptohet, si më thënë, këj produkt për kushtet, nevojat konkrete të një institucioni. Ok, dhe pyetja e fundit që kam për ju është, për fëmijët do t'i këshilloje prindrit që po themi kanë atë rolin monitorus i shtyn drejt mësimit të AI, apo është moshë hershme për këtë teknologji? Unë jam dhe partizane e teknologjisë. Dhe proceset e rritjes. Pa, ajo që duhet, do me thëmë, prindir në bashkëpunim me shkollat, të ndërgjësojnë është që duhet pa tjetër t'i futen teknologji, sepse do jetë e domosdoshme, sepse do ketë një impact të jashtëzakonshëm në skills, pra në ato që ne në kërkohet në jetë për të ardhmen, që atë ku qëfar drejtimi do marin, në gjithë, si të thoshtë, pjesën profesionale, por duhet jenë në një kontrol apo në një survejim. Pra në qovë se do përdoret në një shkollë, vim prap të kajo që duhet ketë sa marveshje me këto organisma, që dhe ata t'i bëjnë, dhe testin më të mirë unë e kam prap me shumbullin e nipit, sepse kur tentova që në telefonin e ti t'instaloja Gemini, nuk ja lehoj, sepse e din që është një format për dvegjel. Dhe i dha mesazhin që nuk është akoma momenti që ky produkt është i përshtatshëm, pra është për moshën tuaj. Pra do thot që dha ta e mendojnë që të kryojnë modele të adaptuara për fëmijet. Po duhet jetë një bashkërendim dhe duhet jetë një bashkërendim të ashtë për tej. Nuk flasim më për shtete, po është për tej, pra duhet që dhe
institucionet tona të marrin pjesë në këto institucionet standarde, qoftë të BE-s, po qoftë edhe nga ana teknologjike, me këshilla të ndryshëm. E qartë. Anila, shumë faleminderit që ishe me, shumë kënaqësi të diskutoni. Shpresoj që ishte e qartë. Po, dhe e vlefshme. Temë shumë e gjerë, po. Publikut. Faleminderit shumë. Mirëmish, faleminderit dhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do ndajemi këtu, do të ritakohemi ditën e hënë, por deri atëherë që ndronin Top News për lajmet dhe zhvillimet më të fundit. Fundjavë të këndshme dhe mirë takofshim.